Back home, Romeo Veshaj dhe Heidi Baci duket se kanë përfunduar edhe turin që ato kishin nisur për pushimet në Spanjë, edhe pse që një tur i shkurtër, ato janë rikthyer edhe një herë për në Shqipëri. Nuk dihet nëse kjo rikthimi tyre i dyshes është së bashku apo Heidi ka pasur ndalesën e saj në Itali. Kjo nuk është treguar në storyn e Romeos, i cili duket që ka treguar vetëm foton nga avioni. Heidi ka qenë më rezervuar për sa i përket postimeve, ndërkohë Romeo duket pak më romantik në këto pushimet e fundit që çifti ka bërë së bashku.